Për shëndetje miq, unë qëmë Doriana dhe jam formuluese e kanalit të YouTube-it, mësoj italisht falas nga YouTube-i. Para shumë videove kisha bërë një njoftim që do bëjnë ndryshime të kanali dhe ja ku erdi dita që po e tregoj dhe me juve. Atere, po e tregoj për para të filloj, sepse kam bërë edhe planet e mësimit, e mendova ta bëj mësimin si një tip emisioni. Pra, për çfarë arsye? Në radhë të parë sepse më vini shumë komente që më thon a balas, a bën kurse falas. Por, duke qenë unë nuk kam mundësi për shumë sa vjeta jemi aty, që të bëj për çdo person video falas, dhe kështu mendova që një herë në javë të jap mësime falas në YouTube. Në rregull, pra, në qoftë do ta mësosh italianën që nga fillimi, të ftoj të ndjekësh emisionin YouTube që do sfati çdo të enjte. Në rregull që do çdo të ende në orën 7, pra do ta caktojmë që ti çdo ende, sepse si të dini dhe juve, videot nuk e kam shumë të caktuara, po këto duke filluar që nga kjo e sotmja, nga misioni sotëm do të jem të ende në orën 7 dhe do jem nga fillimi duke i trajtuar si mund të bënim në një kurs. Në rregull, kjo është për ndihmën e personave që kanë kërkuar falas. Por gjithashtu mos harroni që edhe te YouTube keni 900 video falas. Si që kam grekuar, mësime për fillestarët, mësime për call center, mësime vetëm për fjali, playlist, playlist vetëm për fjali, playlist për mësime të fillestarët të italisht, mësime për call center, e shumë shumë të tjera. Mjaftoni që të shkoni tek kanali im YouTube, e ati do t'i gjeni të ragrupuara me tema që ju interesojnë. Në rrego, sepse kam bërë dhe këtë që kam bërë me tema që ju interesojnë, sa për të futur në temë. Atëre, filloj me temën e parë që ka të bëj me prezantimin, pra si mund të bëjmë prezantimin në gjuhën italiane. Okej? Okay? Atëre, po qëmë fatë, kita le vëndin tabelës. Kjo është tabela. Si gjithmonë, ju lutem më thoni në qovë se i shikoni mirë, ku duhet përmirësojme, sepse edhe për mua është një ere, pra më jebë një këshilla, ju lutem më jebë një këshilla. Shikoni mirë, qëra duhet përmirësojme, atë duhet i përsërit, se unë duhet i përsërit dy herë, si gjithmonë. Në rregull, mos keni këtu për bojën sepse kam përdorur këtë që është e vogël, ku bleva tabelën. Dhe mos keni me rak, do të bëni do shkoj të marr një të madhe që të dallon më mirë, kjo është vetëm sa për fillim. Po besoj se shikohet. Atëherë, mësimi i parë që do njihemi në gjuhën italiane është prezantimi. Pra, si do prezantohemi vetëm tonë në italisht në fillim fare. Në fillim fare do themi emrin. Unë quhem, në italisht e themi Io mi chiamo. Io mi chiamo. Un ciuhem. Në rregull, mi chiamo. Io mi chiami. Mos gaboni, sepse shumë student më thonë mi chiami. Jo. Mi chiamo. Io mi chiamo. Un ciuhem. Dhe të vendosë një emrin tuaj. E ta bëmi provë. Unë do thonë ja për vetën time. Io mi chiamo Doriana. E tu? Fare una prova? Pra, unë qëmë Doriana, bëj një prova, provoj dhe ti vetën si do afuash edhe ti. Bravo, në qovë se ke thonë. Atere, te dyta, do themi në shtetësin, nga jemi. Edhe këtu do ndalem pak, mos më rakosti. Themi, sono albanese, sono albanese. Në regull, nuk ka problem. Edhe io sono albanese dhe sono albanese është njëta gjë, nuk në ndryshon kuptimi fjalisë. Në rregull, mos u kapim te këto vogëlsirat, pra por emrin e heqim e vëmë. Në qoftë flasim për italianët, ato gjithmonë e heqin, no? Por kur je në fillim të gjuhës, të mësojmë io sono albanese. Atëherë, unë jam shqiptar, unë jam shqiptare. Pra albanese me e si për gjinin femërore dhe për gjinin maskullore. Nuk themi albanezo për meshkujt dhe albaneze për femra. Themi për të dy, si për meshkujt dhe për femrën albaneze me e në njëjës. Në rregull albaneze. Pra dhe një. Io mi chiamo Doriana, sono albanese. Provaci anche tu. Bravissimo. Bravissima. Continuiamo. Allora, Pietra. Vengo da Tirana. Vengo da Tirana. Vinga Tirana. Vengo da Tirana, vinga Tirana, ju sigurisht do veni vendin tuaj. Në rregull, tani deri tani është mirë që të dy thoni, të parën, dytë dhe të tretin. Okej? Okay? Që mos i harroni. Abito in Italia da. Abito in Italia da.
Ba noi në Itali prej, mos harrojmë gjithmonë para fjalën da. Da të tregon një numër. Abito in Italia da 8 mesi, po ketet muaj, da 8 anni, po ketet vjet. Pra mesi është muaj, ani, vjet. Në rregull? Një gjë, një parantezë e dini ju me të parantezat e mia. Merrni edhe fletoren e fjalorit. Në rregull? Edhe një herë ta bëjmë një përsëritje deri ku kemi arritur, deri te katra. Salve ose buongiorno, ogni ta gjë. Mi chiamo Doriana, sono albanese, vengo da Tirana. Dhe punti, facciamo un ripasso. Io mi chiamo Doriana, sono albanese, vengo da Tirana, abito in Italia da 8 anni. Il vostro turno. Informazione tjetër që do marrim është për të treguar si themi për vjeçët. Ho 38 anni, edhe pse unë më ishte tre bora 39. Ho 38 anni. Ho 38 anni. Jam 38 vjeç. Ju lutem shumë të keni kujdes. Sepse ma thoni të gjithë gabim të gjithë studentët, edhe pse e themi shumë shumë herë, ma thoni gjithmonë gabim. Atëherë, gjithmonë, o, dhe io sono, o, 20 anni, o 15 anni, o 3 anni, pra përdorim gjithmonë foljen avere, o, dhe io sono, non sono, kemi gabim, no sono, gabim. Ho 38 anni dhe e fundit, jam informacioni se ku banoj. Në një sekund ta fshi, mos a duket e shëmtuar tabela. Një sekund sa më mirë të. Ta duhet kështu. Informacioni tjetër. Abito in Italia. Abito a Milano in Italia. Abito a Milano in Italia. Banoj në Milano, në Itali. A për para qytetit, im për para shtetit. Në qovë se banoj në Shqipëri, do të thonim. Abito a Tirana, in Albania. Do lartu. Jo Albania, Albania. Në regull, si ju duk prezentimi, mirë është tani, edhe ju t'i bëni një prezentim të gjithë tabelës. Sepse kjo ishte për fillestarët, në rregull? Ke tema e dytë ka të bëjë me alfabetin e gjuhës italiane. Në rregull, atëherë, mbaj mend para 10 vjetës ku kisha bërë videon, kisha bërë, më falni, kisha bërë temën e, e do ta bëj më pak. Kisha bërë temën e alfabetit dhe shpesh më vinin komente që thonin që jo, s'ka 21 gërma alfabeti italian, jo, s'ka 21 gërma alfabeti italian. Atëherë, ta qartësojmë përpara se ta fillojmë. Alfabeti i gjuhës italiane ka 21 gërma. Kjo është standard dhe është. Por, çka ka ndodhur tani? Ne gjuha gjithmonë na fut neologjizma. Çfarë neologjizma? Neologjizma janë fjalë të reja, struktura të reja që i futen gramatikës. Pra ndryshon, nuk është se nuk ndryshon. Atëherë, këto alfabeti, ose alfabeti të gjuhës italiane, do të ndanim, pra, në gërmat e alfabetit të gjuhës italiane, dhe ndajmë në gërmat e huaja, që janë këtu poshtë që shikoni me katror. Pra, gërmat e huaja, i themi le lettere straniere, ose lettere internazionali, varet nga metoda që ju shikoni. Pra, ka metoda që i thonë lettere straniere, ka metoda që i thonë lettere internazionali, ka metoda që i futin brenda të alfabetit, ka metoda që i nxjerrin jashtë alfabetit siç e kam bërë unë. Duke qenë se unë jam old school, që jam shkollë e vjetër, ne jemi mësuar kështu në këtë mënyrë, pra që t'i lejmë veçmas. Ju, në qoftë doni të mësoni me new school, mund t'i bëni, është në zgjedhjen tuaj, nuk është gabim asë juaja, asë imja. Në rregull deri tani, pastaj më vonë po bë gabime të dajme, po t'i nxjerrini. Okej? Okay? Atëherë, pra, alfabeti italian ka 21 gërma. L'alfabeto italiano ha 21 lettere. Lettere janë gërma. Le të fillojmë. Me të mëdha, gërma të mëdhaja, unë kam vënd se si shkruhet.
me gërmatë vogla kam thënë ose kam shkruar se si shqiptohet. Atëre, le të fillojmë. A e shqiptojmë A si e shqipes. B e shqiptojmë B. C e shqiptojmë C. D e shqiptojmë D. Tab dhe pak. E shqiptojmë E si e shqipes. F e shqiptojmë F. F. G e shqiptojmë G. H e shqiptojmë AK. AK. I e shqiptojmë I si e shqipes. L e shqiptojmë L. L. M M. M. N N. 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 O, o si e shqipes. P, e shqiptojmë P, P. K, në falë qën, e shqiptojmë Q. R, e shqiptojmë R, R. Pra duhet jetë qikë më e fortë se jona. S, e shqiptojmë S, S. T, e shqiptojmë T. U, e shqiptojmë U. V, e shqiptojmë në dy mënyra, ose V, ose V. Unë jam sua me V, do a them gjithmonë V. Po po e them për ju për njëri. Dhe zën e shqiptojmë zeta, zeta. Pra, këto ishim fjalët, ose më falë, gërmat e gjuhës italiane. Tani të shikojmë le letere straniere, gërmat e huaja që janë futur nga alfabetet e tjera tek gjuha italiane. Atere, ose të alfabeti, ta themi sakt alfabeti gjuhës italiane, që janë futur të alfabeti gjuhës italiane. Kemi gërmën e para jë, jë. Kjo si gërm ka pas qënë më përparë në gjuhën italiane, edhe të këngët e vjetra, po të una jurnat al sole, po që kërni me i, po kishe shqiptimin e jës. Tani, në kohë që jetëm tani, ka më shumë shqiptimi si në anglisë, G, DJ, jeans, në regull, X. X-i ne kemi marrë nga alfabeti grek, edhe i themi X, në regull, X i themi dhe në italishtë. Yn, për sërin nga alfabeti grek, dhe themi ypsilon, jo me y, si në shqip, ypsilon, ypsilon ose i greka, ka dy mënyra, pra i greqishte. Edhe këm, po nga greqishtja, dhe themi kappa, kappa, kappa. Dhe w-ja nga anglishtja, si edhe j-ja. Dhe e themi doppia v, doppia v, pra V dyshe, si kur të jenë dy V bashk. Në regull, atere. Gërmat. A, E, I, O, U. Në italisht janë zanore. Dhe temi le vokali. Le vokali. Të tjera që në mbeten janë bashtingëllore. Dhe i themi le konsonanti. Le konsonanti. Në regull, atere. Si do të thoja unë spelling, e them në anglisht, pa që të kuptohet, në qoftë më shumë din anglisht, ose scandire, scandire është të gërmozosh, il tuo nome in italiano, pra, fai lo spelling del tuo nome in italiano, bëj gërmozimin e emrit të në italisht, emrin do ishe këshu, D, O, R, I, A, N, A, Doriana. Pra do ajdo ti me era. E, ere, a. Kështu shqiptohet emrat. Në regu pra ndaj marim shqiptimin. Juve tani, provoni të shqiptoni emrat tuaj. Në regu kini kujdes. Në qovë se unë dhem di, nuk do shkoj dë dhe i, po do shkoj vetëm dë. Në qovë se dhem ene, nuk do shkoj se i të kam shkojt këtu, po vetëm në. Në regu që të qartësojmë që më të bëni gabime. Kjo është një ushtrim shumë i mirë që kur ju pyesin emrin, sidomos ku ke një emër të vështirë, ta thuash me gërma e mos bësh gabime se të gjithë e dim sa shumë e nevojshme është ta themi një emër mirë sepse si të thotë rrallatin ato për një gërm. Në rregull, kemi shumë historira që e dim edhe nga historitë personale. Në rregull, pra kjo ishte metoda tjetër. Pra kjo ishte alfabeti gjuhës italiane. Mirë është ta mësoni përmendësh. Po e prek të tabelet të më mbyllë dhe prandaj e prek. Dhe të bërni dhe ju të gjitha gërmë, një mëzoni emrat e njerëzve të afër që keni për rreth. Atere, pas e morëm simin, tani kemi radhën për të marrë fjalorin. Pra, tani është radha e fjalorit.
ato që pam, fjali që pam të prezantimi, do i marim fjallor, është më të mësoni për mundë, është në regullë, sepse shumë sot gjuhë italiane, edhe jo vetëm gjuhë italiane, pra fjallorin e merë dhe ke për mundë, sepse duhet pak gullmim, sepse nuk kemi të një emision nga timi, që shikon dhe bon, këtu duhet pak këmgullje, në regullë dhe këmgullja vara gjithmonë nga ju. Atëre, kemi il lessico, il lessico, fjallori, jo vocabolario, il lessico, vengo, vengo, vi, abito, abito, banoi, lessico, lessico, fjallor, edhe pse kemi edhe mënyrat të tjera për ta thënë, por për këtë momentin që është kështu, i themi lessico. Mi chiamo, mi chiamo, quhem, quhem, albanese, albanese, shqiptar, shqiptare, o, o, kam, sono, sono, jam, anno, anno, vit, mese, mese, muaj. Ki nuk i de, se të prezentimi nuk i morëm në numër një, jë të morëm në numër shumët. Pra ndaj, shkuani në numër një, jë të themi anno, dhe në numër shumës ani. Në numër një jetë meze, në numër shumës mezi. Ishe mësimi parë i kësaj të entje, prej pyetjet që mund të keni, shkruajnë dhe komentet, dhe gjithashtu kam shumë besim të kritikat e juaja, pra më thoni si mund të përmirësojmë, ose çfarë mund të kisha bërë ndryshe. Në rregull, mirupafshim, ci vediamo, alla prossima!